Ngjarje rënd raportohet të ketë ndodhur në fshatin Shalës në Konispol, ku 69-vjeçari Hyso Islami ka vrarë me sëpatë bashorten e tij, 66-vjeçare Shano Islami. Më pas, 69-vjeçari është konfliktuar dhe me të birin 40-vjeçar Klement Islami, ku ky i fundi dyshohet se ka shtyrë të atin nga shkallët e banesës, i cili si pasojë dëmtimeve ka humbur jetën. Policia ka shoqëruar në polici 40-vjeçarin Klement Islami, ndërkohë që vijon punën për zbardhjen e plot të kësaj ngjarje të rëndë të ndodhur në orët e para të mëngjesit në Konispol në fshatin Shalës. Do të rilidhem edhe një herë me Angela Lushkën, korrespondenten e Euronews në Sarandë, për të mësuar detajet të tjera në lidhje me këtë krim brenda familjes. Angela, të përshëndes edhe një herë, cilat janë detajet e fundit? Të përshëndes edhe unë Ilir. Ka detajet e reja mbi ngjarjen e rënë që ka tërditur fshatin Shalës në mëngjesin e sotëm, ku 69-vjeçari Hyso Islami ka vrarë për mes mjetin sopat bashkëshorten të 66-vjeçare, ndërsa më pas ai është vrarë nga i djeri cili pasi ka mësuar vdekjen e si jëmës ka rëzuar të jatin nga shkallë duke qëtur vdekjen në vend. Në pak, Hyso Islami nuk është një person i panjohur apo pak problematik për fshatin. Në një martes më shumë se 40 vjeqare, si pas asaj që mund të mësojmë në pranë familjes, është se bashkësorët i 69 vjeqare, po e se gjithë gjithë martes i syre ka qenë i alkoholizuar dhe i dhunshëm duke abuzuar kështu me të shoqen e cila, asë njëherë në kështë divorcuar nga 69 vjeqare, ndërsa duket se dramat në këtë familje ka një origjin të mëhershme. Njësur nga i jati i 69 vjeqarit të cili është dyshuar për jo për një, por për plot tre vrasje të ish pashorteve të ti. I njëhur si Gjevicene në fshatin Shalës dyshohet se ka vrarë të tre bashkëshortet e ti, njërën prej ture duke hedhur në gropën e këlqeres, një tjetër duke mbytur në pus, ndërsa bashkëshorten e tretë duket se dyshohet se ka mbytur në lum. A i njëri njëhej në fshatin njëri shumë i dhunshëm edhe që kryen të vëprime me shtazaraken dhe i bashkëshorteve të ti. E duket se ngjarja vitën vonë përsëritet nga i biri i tij, 69-vjeçari Hyso Islami, i cili ka vrarë mëngjesin e sotëm. Bashkëshorten e tij, 66-vjeçare Shano Islami, një mëngjes që duke i fare i zakont për familjen e tyre, pasi 69-vjeçari ka kryer rutinën e tij të ditës duke u zhuar, duke shkuar në pusha për të nxjerrë baktitë e tij, e më pas, momenti që është rikthyer në orën 7 të mëngjesit në banesë, pasi konflikti verbal me të shoqen e ka gjuajtur ato në patë duke gjetur vdekjen në vend. Ajo që farë është më dramatike në këtë situatë është prania e mbesës të tyre 10-vjeçare. Klement Islami, ideali 40-vjeçari familjes me cilën jetonin vitet e fundit, ishte i divorcuar, ndërsa për pushimet e verës kishte marrë në banesë të vajzën e tij 10-vjeçare, pra vajza e mitur ka qenë dëshmimtare okulare e ngjarjes, ka qenë ajo e cila ka njoftuar tjetrin për ngjarjen e rënd e cila ka ndodhur, pra ka një fëmijë cili ka qenë prezent në momentin kur gjyshi ka vrarë gjyshin dhe më pas i jati i ka vrarë gjyshin. Po Ilir. Angela, nuk e di nëse ke informacion, 69-vjeçari është dënuar për dy vrasjet e mëparshme të bashkëshorteve, pra është vërtetuar krimi? Ajo që mund të themë me siguri, vetëm pa qëllim, por përmendja faktin që dyshohet për këto tre vrasje, pasi në dijenin time deri tani nuk di të jetë dënuar për këto vrasje, kështu që dyshohet. Qartë. Mirë, Angela, falenderoj për informacionet më të fundit. Përsa i përket të kësaj drame në familjen Islamaj, një drame ndodhur pikërisht në fshatin Shalës të Konispolit, ku ditën e sotme ka gjetur vdekjen si pasoj e goditjes me sëpat nga bashorti i saj, 69-vjeçar Shano Islami. Të gjithë ngjarja e rënd duket se ka ndodhur në prani të mbesës së tyre të mitur, e cila me njëherë pasi ka parë ngjarjen ka vrapuar për tek i jati, tek 40-vjeçari djali i 69-vjeçarit, cili me të kthyer në shtëpi, mbasi ka parë nënën e tij të vrarë, duket se ka shtyr nga shkallët babain e tij 69-vjeçar dhe si pasojë e kësaj ai ka humbur jetën. Jemi ende në orët e para të kësaj ngjarje të rëndë, ende nuk është zbardhur plotësisht e gjithë rrethana edhe dinamika, ama kemi detaje të reja përsa i përket 69-vjeçarit i cili dyshohet se ka precedent të mëparshëm penal, ai ka vrarë edhe dy bashkëshortet e mëparshme, dyshohet se njërën e ka hedhur
në pus dhe tjetërën në gropën e Gëlqeres. Shano Islami është bashkëshorteja e ti e tret, e cila duket se mëngjesin e sotëm ka gjetur vdekjen pas goditjes me sopat nga 69 vjeçari, i cili sipas informacioneve që përcolli korrespondentja e Euronews është një person problematik, njihet si i dhunshëm në fshat.